Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në transmetimin e drejtë për drejtë të programit të Pasdites. Pas kësaj përshëndetje muzikore, jemi rikthyer në studio për të prezantuar edhe temën e kësaj pasdite, një temë shumë interesante që lidhet ngushtë me biodiversitetin, por në të njëjtën kohë edhe parqet natyrore. Duke qenë se kishim dy ditë, 22 dhe 24 maj, më saktë 22 maj, dita e biodiversitetit dhe 24 dita e parqeve kombëtare. Në fakt parqeve natyrore. Dhe duke qenë se jemi pikërisht te këto ditë të rëndësishme dhe për t'i kuptuar më në detaje dhe për të vlerësuar në fakt se çfarë mund të bëjmë ne në ndihmë ndoshta të natyrës në terma më të përgjithshme, un kam të ftuar në studio një prej personazheve që ndoshta i vetmi do të thoya në Shkodër që është jashtëzakonisht shumë aktive sa i takon këtyre ditëve ndërkombëtare, sa i takon aktiviteteve të shumta që zhvillohen në gjithë Shqipërinë, por ndalemi në qytetin e Shkodrës dhe sigurisht një mbrojtëse shumë fanatike e natyrës me të gjitha format e saj, me të gjitha aktivitetet bashkë me rinin, bashkë me grup moshat më të vogla, më të rriturit, por edhe një promovuese shumë e mirë e le të themi turizmit natyror që ne kemi në vendin tonë. Bëhet fjalë për Aurora Pirovic, të cilës unë uroj mirëseardhje në studio. Përshëndetje. Mirëmbrëma Sidola, faleminderit për ftesën. Do kisha shumë gjëra tjera për të thënë Aurora për të prezantuar ty sepse nuk marrojnë asnjëherë se bën kaq shumë gjëra Aurora. Të gjithë ne i njohim, është e kotë edhe të të prezantoj, sepse punën tënde e njohim pjesa më e madhe, sepse përveç kësaj ti je edhe një mike shumë e mirë e programeve tona televizive, për të sensibilizuar besoj edhe të tjerët. Edim që kohën e ke shumë të limituar edhe bën një tjetër sakrificë, por gjithmonë për të informuar publikun. Ndaj për këtë unë të të falenderoj jashtëzakonisht shumë Aurora. Sparit edhe nga ana profesionale, unë e ushtroj këtë detyrë si biologe, qoftë në monitorimin e mjedisit apo edhe për dhënien, po themi asistencë në mbrojtjen, në promovimin e resurseve natyrore, se Shkodra ka plot. Por edhe si qytetare, duhet që çdo qytetar të mbrojë mjedisin e përbashkët ku ne jetojmë. Natyra, nga natyra ne marrim çdo gjë, sigurojmë gjitha, po themi burimet natyrore, ujin, ajrin e pastër, gjithçka që florë dhe faunë, por edhe për pjesën e rekreacionit apo mirëqenies tonë, e cila ndikon drejt për drejt edhe në shëndetin publik. Prandaj nuk është vetëm detyre ne profesionistëve që punojnë me natyrën apo mjedisin, mbrojtjen dhe ruajtjen, po duhet tjetë edhe një detyrë qytetare që të paktën të mbrojmë pastër, të mos të ndosim dhe të menojmë, po themi, gjelbërt në çdo veprim tonin ndaj mjedisit. Sigurisht, kjo është kryesorja në fakt dhe shumë mirë që ne të edukojmë brezat e ri. Dhe për këtë gjë, kemi naturalistët, një krijim i joti, për cilin të ke punuar shumë. Ndalemi tek dita e biodiversitetit, Aurora. Çfarë është kjo ditë dhe çfarë aktivitete patëm, le themi, në këtë ditë? Atëherë, 22 maj është dita ndërkombëtare e biodiversitetit, pra është një ditë e kalendarit mjedisor, e cila, po themi, festohet në mbar botën. Po themi festimet janë aktivitete të cilat kanë për qëllim më tepër ndërgjegjësimin e mbar publikut për mbrojtjen e gjitha llojeve apo specieve të rrezikuara, si dhe promovimin e vlerave natyrore kryesisht për florën dhe faunën që kanë asetet natyrore, kryesisht zonat e mbrojtura.